Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Ja çfarë tha Shpat Kasapi në momentet e fundit për Selvien. Pak muaj më parë, këngëtari Shpat Kasapi ka qenë i ftuar në një emision me Elita Rudin, ku ndër temat e preferuara foli edhe për marrëdhënien me bashkëshorten e tij, Selvien. Në atë periudhë qarkullonin zëra për një ndarje të mundshme, por Shpati u shpreh se raporti mes tyre vazhdonte të ishte i qëndrueshëm. Gjatë bisedës në studio ai theksoi se Selvia nuk është xheloze dhe se mes tyre funksionojnë mirë si çift. Në fund të intervistës, Shpati pati bërë bashkëshortes së tij një dedikim të vogël romantik përmes emisionit, duke e përmbyllur diskutimin me një mesazh pozitiv për marrëdhënien e tyre.